Një ndeshje e rëndësishme, shumë e vështirë, por jo e pakalueshme, e ka cilësuar takimin kundër Norvegjisë një nga ikonat e kuqezimeve, Alban Bushi, sot në rolin e menaxherit kombëtares. Për Bushin, kombëtarja ndodhet në një situatë të mirë pasi është fryma e grupit që mbi zotron, ndërsa prurjet e reja kanë rritur konkurrencën duke pasur më shumë alternativa. Mendoj që do të jetë një ndeshje që i ka të tre rezultatet brenda, por ne as me fitore, as me humbje, as me barazim nuk na lënë që të kapim objektivat tona. Mendoj që ne jemi më shumë afër fitores se sa ata, sepse edhe publiku do të jetë shumë kranesh dhe mendoj që do të jetë një ndeshje historike për Shqipërinë nëse ne e fitojmë. Edhe heroi i Oslos me golin e tij Hamdi Salih shpreson që edhe në Tiranë kuqezin të arrijnë një rezultat pozitiv. Po kalojmë një moment shumë të mirë. Duhet ta shfrytëzojmë këtë gjë dhe me pak fat ta kalojmë me pozitivitet këtë ndeshje. Ndërkohë pritet një stadium i mbi populluar me interesim të jashtëzakonshëm për takimin e së premtes kundër Norvegjisë. Sot ka qenë dita e nxjerrjes në treg të biletave, ndërsa burime brenda federatës konfirmojnë se gati 10.000 bileta janë prenotuar më parë online nga 16.500 që është kapaciteti i stadiumit. Nga 900 vende që ka tribuna qendrore A dhe B, 700 janë të prenotuara nga politikanët dhe administrata shtetërore.